shkon në di barrau. Ju po shkon barrau. Ju lutem zotin jam punoj si bam, s'u doni. Po. Punoj si bam, si jeni jo? A ju nepni kredina? Po, un jam drejtor i kreditit. Si te po. Dhe me thonë, ndorë tonë dhe kina me të nësa. I kemë se sa hajri ti. I ven e pas të fatë me i kemë. Me tërën kreditarë. Me shë që marë fëtyrët. Që ne për... Që më duke të bërsh për vedi. O zë ti. E mjerë a banë të ndonë të kuj pas kalo. Vërdoni, zë ti. Vërdoni, flishtë. Na, kena orë me mori kredit vogët. Ja, 5 miljende. 5 miljende? 5 miljende? Po të vjetëra, ma. Po të vjetëra, ma, vjetëra. So, me mëllë një birë, ma, dërë. E vjetëra, a fa gjatë? Fa gjatë. Nja 30 vjetë me mëllë. Po, ma shpush 35. Po, dhe ma mirë, dhe ma mirë. Jo, ja, a fa gjatë nuk mëne. Po, pse? Jinin mos. Po që pa duk në natyma të rënuma, nësë si kiraj ja të dëk. Po këni e shprehe mërdi, që kihët shkojt para dërme. Masa zëtë. Po andu të, a këni dokumenta? Këni si vina pa dokumenta, me për dhe e në trego. Ki do se le plotë të? Ledzaj të anjë kanjë. Me rastin e martesë, se gjallit tonë. E kjo është, kjo e vëllimi prokurorisë. O zë, e këtë fut gabin? Ja, nuk e fut gabin, për shkojnë, vazhda. Me rastin e 10 vjetore të gjallit tonë gjishirit që në kanin mas 20 vjetë me më të... Pa ma shala. O zë, ka shë... Ti vazhda me kërgjitho? Me rastin e mërgjimit... Kuj? Si të mërgjimër? Përgjimit, pa përgjimit. O zë, a... Për qaj do një të një kërë? Për qaj do një, diftoj. Mi të gjemar zëti, në vetëm se mjetë kena 14 dorsma. Puta! E me qëmë shku në atë? Qëmë qu në atë? Ja, që ka se pa i dikë atë? Problemi a shumë i madhë, pa mundësit janë po. Dëshirat janë po marim. Pa në qojnë fmitë bërë me shkirë. Se kanë maru rëmitonësat, se si janë rëmitonësat. Kanë maru rëmitonësat me shkirë. Unë për e odi hallin, po... Qa për në adi hallin? Unë dhëtë me fundë me Tironin, në qëndërën. Ma ha për rejtë alë, papa, që fa rejtë alë. Qëjtë fundë, që fa dhëtë me Tironin? Dhe të kanë zruë ty, që së paga goja orë. Unë ka të frikë se më hekër për e punë e të... Ja, ashtu, ja, prejtë e sëtë. A me, pëse më mëjtë e një këtë ujë. Që? Që? A thotë ka të më dosë, ma. Që ka të më dosë, ma. Po, 50.000. U balin këve? 700.000. Po, tje, të më qutë e të mi. Po, tje, i e qëtë për sotërëm në atë, ja? Po, në këna një është kapë, më të më të më të më të më të Pa mirë, pa ka dolti, se dorëta ka bishti në mëra, pa të tamë. Kalanaj, se në pashë puta vete me dorës, ma vërë. Pa janë gosët, ma i shpirti jemë. Sa një pa të mesët i kakë, sa një pa të mesët i kamonë, diftaj me sa veti bojnë. Pa me ba në gosë me tërë veta, pa nënë 60 vetë, dhe në balke mokë. Pa dhe i vetë hatri. Pa si mërë me martu mesët unë. E mësë mi bon gosht mes, kur jem hol mësë që ushra. Qa ju e? Kur i hol se? Shikja, se, është i 14 dasë. Unë nuk mund shka i dy heri sajnë e përdo. A kanë mund në rukja. A 14 herë dy në rime, 28 kvartekë. Aj që unë po home i të këpucë. Unë ja pes dorës me i rëmë i këta. Në me i për të fusë karabuj. Se shqipet e mërësha, se është mune se si s'pas kemi i thjeve në mërë që u kuta. A ti se është mune, se të është i nëverë, ne ja bëjmë kolaj. Se onë për shamon, lejë një fustan, skolatë o njëke, edhe i palë sandale. Qa skolatë? Nuk e din qa skolatë, ja? Qa skolatë, ja? Dekoltemë, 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 dekoltemë,
sa ma posht dhe kur ke hi, as ma hërë bëhen. Ja, ja. Bende si ka lezet me ma, duken seksi për që jetë të thanë. Pa tonë holi, ashtë se janë ty pasa dhe rëzishë e më shpirë. Ja, pa ja rëzishë atë asë janë, në shala jetë me jetë atë. Pa në qesin punë sa të borja duhet mu blendimen, sa manteli, sa qizmi janë bost bojnave të bareve të pardesyna, shala të nështë. Si thëj qaj që në hëndë të këtu? Spila! Spila! Me hëndë të me burë Zvarovski. A shku e ndoshëm po spica? Kamera, isa të bërkush doshëm shkudër në këtë ti? Nuk e të bërkush doshëm. Janë të i bërë dërshmet, ka rruga komplikët e hajtë. I shpapër, ka unë amonit, me që me shkuna. Të dy luajtë. Pa dy luajtë, që dhe, janë boka të luajtë. Me që me shkuna. A të lokalet bukër, pa me që me shkuna, më të amonit. Këri në tim. E të zëtë o kënë adel ne me blej makinë, me tonë të shpenzime. Qa jetë të farë? Në taksi. Taksi? Nuk shkanë kja? Nasim njërë. Nuk shkanë kja në taksi? Ja këtë në autobus? Se ke i rështënteshet, prej të shoferi, e të në fëmë. Ale ke rëndame, kanë kohen në këto. Se nuk unë e bëjnë kja? Se? Ka frikë se rruhe. U frikë, e hi e shublosën. Mane, si pa më shtenë dhe, o zëtë, si pa më shtenë dhe, pa më shtenë e koktej. Koktej. Hajtë në verë për në pikë dimnit koktej. Dora të tokë, do ashtë i gazet. A i vjeri nisti me telefon për të javën për të javën. Gjene e Mostak, gjithë mone të apë. E fukë dore, edhe me dorë sa të rëdëriu. Me ti, në në telefon të i rëvjeri në të javën. Gjene e mërë të javën. Mandaj, mandaj, a bajmë e të shpacena, e himneve të tëra. O, Zot, ton kamerat vërshojnë të da, se në i në shyret i darsëmave, e adhe për rëzikin, adhe fotozenika, dhe? Ton kamerat në i në fukësojnë. Eh? Në fukësojnë. Në fukësojnë, me. Në fukësojnë, fukësojnë. Sa shofin januzit. O, Zot. Marojnë për të. Kur më marin muat kongen? Kur ka hyp januzin lëgërë? Unë pjetërsohëm si njeri. Unë zdi që bëj. Që kam të reha dhe u këtër. Ma kur vjene e strofa, se e nuzë është prej zogaj. Edhe ka galune për lisej me sude, ku alë që te. Pa kur vjene e strofa, për të galën faculle. Unë bërsh dhe në fëtë hi. Ma dhe, si vërsullet të unë. E në vjeni të edhe një gëpë, njësi gëpë, në lërinete, qëfar gazelit, luj qiko luj, malën të pagun, nuk a kur gjallë një cimo para meje. Sant'Antonio! Ciao! Ti la rinnezzo, il tuo amico!
A ti ta morshë të heqen, me ka halal me? O zëtë! O zëtë! Qa për në bani gjëna mi? Një gjëna gërjim, ne, në gërjim! Hajë se e bëj halal, në ndingu që e kua për njërën e bugën. Shalës është i dritit, pa. A kohë zhë me mush pirin e i dritit, vesh me mush me recipetet ajshë. E ne i bjerë këtë në shkene 5 në gjepa. Ja, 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 ja.